Më intereson një që jeton në Perëndim dhe e din si është jeta që duhet me punu dhe me hecë për para. Dua që një djalë se paku të është stabil, ta ketë një punë të mirë. Pershendetje. Dëshiroj emri të jetë anonim. Jam një vajz 26 vjet, jetoj në Australi. Isha shumë e re kur u martova me një djal nga Kosova, por u ndam për shkak se ai bënte maltretime ndaj meje dhe atij i interesonin edhe letrat dhe deshti zoti ja prisha. Nuk ishim të njëjtit qytet unë dhe ai, por prej atij momenti me ka hi në kry mos me marr një që është në Kosovë. Zdo me thanë që janë krejt të njëjtë, por unë s'kam ma interes ta marrë nga Kosova, sepse unë bera gjithçka për të, kam vujtë shumë. Më intereson një që jeton në Perëndim dhe e din si është jeta që duhet me punu dhe me hecë për para. Dua që një djalë se paku të është stabil, ta ketë një punë të mirë. Një kojshike ma ka prezantu një djalë që jeton në Perëndim në Suedi dhe ai se ka babin, se babi i ti i kishë praktisur. Ai është me nanë e motër dhe është stabil. Ai është i mirë, kuptohem shumë mirë me të. Ai ka ardhë këtu me më vizitu. Jemi pëlqye krejt, por problemi është se kur ai deshti me ardhë të familja ime, vllavi refuzoi. Nuk dojnë me ditë asgjë, sepse këta nuk dojnë që unë me shku me jetu në Suedi, se është shumë largë dhe kanë frikë. Më thojnë, shko mere një në Kosovë dhe të rrethit, një të lloqit që ta dine të qitë në dritë, por unë smuj me paramendu me shku prap me marrë e me ja plot sutana dëshirat edhe me mdali i keqë. Këta tuten, se djalin që jam në lidhje nuk e njofin as familjen, përveç asaj kojshikes. Shkurt, këta nuk dojnë që unë me shku me jetu dikun tjetër. Por unë kam vazhduar njët lidhjen me këtë djalin dhe unë i kam krejt qka aj dëshiron. Edhe ai i ka qka unë kërkoj të një djalë. Është i sinqert dhe e mban fjallën shumë, por qëfar të bëj? Kam frikë kju flas familjes për të që unë jam në lidhje, por edhe nuk mund të vazhdoj kështu të ju më shef. Ai po më pret që unë të foli me familje. Ai nuk donë që unë me uprish me familje, donë me kanë mirë dhe të drejtë. Por saher me pyt, aja ke nis me fol me familje, unë jam në dyshime. Një anë kam frikë mos me humë, e një anë kam frikë me folë me familje për të, tutem me ja u përmenë. Ndoshta nuk dojnë me një kur gjë, ose kanë me thanë jo përfundimisht. Unë nuk jam një femën që muj me kanë kundër fjales të familjes, por qëfar të bëjë?